Mirë se po takohemi në përurimin e këtij projekti të segmentit të rrugës kryesore Prishtinë-Mitrovic. Punimet në këtë projekt kanë përfunduar për brenda afatit të plot 2 vjeçar, që tregon se kemi pasur dinamik të lartë të punës, efikasitet në realizim dhe bashkë me këto edhe cilësi maksimale në ekzekutim. Mos harrojmë që ky projekt ka nisur në vitin e largët 2009, por nuk u përfundua asnjëherë për shkak se u nis mbrapsht. Ky investim prej 25 milion euro me gjatësi prej 9.6 km është realizuar në bashkëpunim të institucioneve tona me Fondin Saudit për Zhvillim, si dhe Fondin e OPEC-ut për zhvillim ndërkombëtar, për çfarë i falenderoj për mbështetjen dhe kontributin e tyre të çmuar. Projekti është ndërtuar me standarde të larta dhe moderne, e si tillë sjell siguri, zhvillim e mundësi për të gjithë banorët e zonës, përfshirë kryeqytetin Prishtinën dhe komunat e Vushtrris e të Mitrovicës. Projekti është realizuar në 2 vite dhe përfshin zgjerimin e rrugës në 4 kursi, pastaj ndërtimin e bypassit 4.4 km jashtë trasesë ekzistuese e që kalon në për 7 fshatra dhe gjithashtu ka të ndërtuara edhe 8 nënkalime, 3 mbikalime dhe 1 urë. Kjo nënkupton më pak kohë në trafik, më shumë siguri, qarkullim më të lehtë dhe lidhje të reja të cilët bashkojnë edhe më shumë tër rajonin verior të vendit tonë në Republikën e Kosovës. Qeveria jonë është e angazhuar dhe përkushtuar që të siguroj menaxhimin më të mirë dhe më efikas të investimeve publike, duke garantuar edhe transparencë edhe llogaridhënie, gjithnjë në dritën e përfitimeve maksimale për qytetarët e Kosovës. Në anën tjetër, në këtë mandat të ri qeverisës, qysh në mbledhjen e tretë të qeverisë sonë, e kemi marrë vendimin për procedim për ratifikim në Kuvendin e Kosovës të marrëveshjes së kredisë për projektin e rrugës me shpejtësi të lartë Prishtinë-Mitrovic ndërmjet Fondit Saudit për Zhvillim dhe Republikës Kosovës për të proceduar sa më parë edhe me pjesën e mbetur të kësaj rruge e cila e lidh Prishtinën me Mitrovicën. Urojmë që sa më parë Kuvendi i Republikës të zhbllokohet dhe ky projekt të nisë menjëherë. Ju faleminderit të gjithë atyre që kontribuan për bashkëpunimin, për angazhimin. Falenderoj edhe operatorët ekonomik dhe tash po ja kaloj fjalën ministrit tonë të infrastrukturës dhe transportit, Dymal Boshës.